Gjithë si, flasim pak edhe për kursin e këmbimit, çfarë po ndodh Euros Mario, po fshinim dje edhe me Arment Piren probleme dhe shumëta me fasonerit, shkurtime dhe vendeve të punës, vetëm për shkak të kursit të këmbimit, pra për shkak se nuk po përballonin dot këtë transformimin e euros edhe të lekut. Çfarë po ndodh me kursin e këmbimit? Si po ndikon kjo në ekonominë shqiptare? Po ndodh që nëse ne kishim 100 euro para një viti, sot ato 100 euro blejnë vetëm 84.000 lek, 8.400 lek për shkak të zhvlerësimit me 16%. E njëjta logjikë vlen edhe për eksportuesit, jo vetëm për fasonet. Sigurisht ata i kanë të ardhurat në lek, të ardhurat në euro, dhe koston e punës e kanë në lek, kështu që rrjedhi mirë kur konvertohet leku. Në fund fare pastaj nuk i dalin mirë llogarit. Nuk i dalin dhe super leku ai që le të themi lindi si pasojë në çmimin e euros vitin e shkuar, duket sikur po vijon, leku vijon të qëndrojë në pozita të qëndrueshme edhe këtë fillim vit, po këmbehet mesatarisht për 104 lek. 1 euro, pashtu edhe valutat e tjera kryesore në vend me një kurs këmbimi relativisht ullët nëse do t'i referoheshim periudhës para vitit të shkuar. Mirë, pra, po mitë atë janë edhe ata që përfitojnë apo jo prej, e vetëm ata që humbasin, në? Kështu që është, besoj është, janë dy anët e medalis në këtë rast, apo jo? Janë ata që përfitojnë, është në fakt qeveria jo përfituesja më e madhe. Ata përshumë që kanë kredi përshumë në euro. Sigurisht përfitojnë nga njëra anë, po nga tjetra Euribori si pasojë rritjes normave të interesit nga Banka Qendrore Europiane, sigurisht ka rritur kostet e tyre të kreditëve, por nëse ata i kanë të ardhurat në lekë, sigurisht është një lajm i mirë, është vlerësimi i euros, por qeveria, borxhi jashtëm, duke ditur që ne kemi të paktën 65% borxhit jashtëm e kemi në valutë, rrjedhimisht vlerësimi i euros na bën ne që të jemi më të lehtësuar në drejtim të borxhit jashtëm. Do duhej në fakt ne të përfitonim të gjithë si pasojë importit, sepse ne siç e dimë, në momentin që ne blejmë një produkt në tregjet e Bashkimit Evropian, sepse aty e kemi të përqendruar importin kryesisht, dhe blejmë në euro dhe sjellim në Shqipëri në lek, nëse do të le të themi do të kishte rregulla në treg dhe nëse do të reflektojë vërtet kursi i këmbimit, ne do duhej që sot kishim çmime më të lira që në fakt le të themi që nuk janë dhe aq shumë të lira, e ka treguar dhe inflacioni muajve të fundit 4% dhjetor që ato çmime të importit vijojnë të jenë të shtrenjta.